do të kuptoj edhe pak, ky projekti që është propozuar, pra ju e keni dhënë të drejtën për ta shfrytzuar këtë tokë. Çfarë do të bëhej aty? Çfarë do të bëhej? Çfarë do të ndërtojë diçka apo do të lihej ashtu siç ishte? Jo, në me domethënë tash unë nuk e kam parasysh projektin sepse projekti ka qenë me fjalë thjesht apo. Projekti mirë, pra pak a shumë do rrinte ashtu siç ishte. Mendoj që do të bante një port jatësh, kishte paraqitur për të bërë një resort dhe pjesa që ishte pyll do të lehej ashtu, do të pastrohej pylli sepse ka një sipërfaqe të madhe pylli rreth 3000 metra katror që janë vetëm pyll. Pra port jatësh edhe një resort apo jo? Një resort. Po një resort edhe një amfiteatër. Kishte disa amfiteatër. Pra do pak a shumë do ngelte ajo zonë ashtu siç është. Që nuk është bërë asgjë, që nuk është bërë asgjë. Që nuk është bërë asgjë. Sipas asaj. Tani pasi ka mbaruar, pra ju e thatë edhe datën që do të kishte përfunduar marrëveshja 3 vjeçare e qiras që kishit me të. Ju keni komunikuar më me Ana Shtjefnin? Unë duke qenë edhe si përgjegjës, përveç se avokat përfaqësuesi i Provincës Françeskane, kam qenë drejt për drejt dhe avokati edhe përfaqësuesi i Provincës Françeskane në mbikëqyrjen e projektit Kepit të Rodonit. Pra në çdo hap që do bënte administratori edhe kjo shoqëri, unë do ta ndjesja dhe jepja relacion pranë në Provincës Françeskane në lidhje me çurinë e punimeve. Në çdo muaj, në çdo kohë kemi kërkuar informacion në lidhje me ecjen e projektit, në lidhje me ecjen e projektit. Por asnjëherë ne nuk kemi marrë një përgjigje të saktë nga kjo administratore, vetëm fjalë dhe fjalë boshe. Po mirë, kur ka mbaruar ky 3-vjeçare, kam fjalën që ju that, nëse nuk gabohem në i 4-ti 2023, diçka e tillë ishte data. A është parashikuar në kontrat periudha pas tërmetit dhe periudha e Covidit? Po, për shkak të tërmetit, COVID-19, provinca... Sepse janë dy vitet të cilat, për thënë vërtetën... Po, mbi bazën e një kërkese, edhe duke pasur parasysh se COVID-i do marrë nishtë një masë është ndaluse për të gjithë popullsinë botërore dhe atë e për institucionet edhe në Shqipëri, ne mbi bazën e një kërkese... Ne kemi dhënë një mundësi, ka dhënë kisha, normalisht është mbledh, dhe në vendimin që ka marrë, i janë shtyrë edhe një afat, një vjeqar, e cila do të përfundonte në 2023, pra nga 3 vjetë që ishte afati këllëstar, shkoj 4 vjetë afati këllëstar. Pa vërsi se institucionet qëtare, vetëm 3 muaj, kanë, pra, nuk kanë punuar se... Dhe 2-3 detajet të tjere që do doja unë të dhja. Ju kur e keni menduar, pra, shbërë një bashkëpunimi tjilë që aty të ndërtojt një resort edhe një port jahtësh, bazuar në cilin interes, më shumë në interesin që të ketë më shumë vizitor, kisha aty, pra cili është interesi që ju ta jepni atë zonë për resort edhe për port jahtësh? Po, pa tjetër ka qenë në interesin e të gjithë dhe më tepër në interesin edhe të vizitorve, sepse ne kemi të bajmë aty me kishën e shtandot, e cila është në shekullin e 13, dhe kemi duke pasur parasysh edhe kalanë e Skënderbeu, pavarësisht se ne kemi bërë provinca Françeskane, jo vetëm në një rast, por në disa raste në vazhdimësi e ka kërkuar që kalaja e Skënderbeut të mirëmbaj dhe të ruhet nga provinca Françeskane, pavarësisht se ne nuk e kemi marrë lejen nga ministria në si punojësit e Provincës Françeskane e kanë birëmbajtur dhe e kanë rujtur kalanë e Skënderbeut.